Hi, tani kështu si jam, po të shikosh pakoja është hapur sepse nuk e dija që është nga Temuja. Në fakt kam pasur 18 euro që i kam marrë nga lekët që unë kam bërë këto videot e mia dhe i kam hedhur me linkun, siç ua kam shpjeguar. Është një letër. Hope you enjoy this gift. A bukur, kemi fjonxhe. Tarara! Wow! Kemi fjonxhet. Okej, është pak vonë për t'i vendosur, por e rëndësishme është që neve na kanë ardhur dhe po sot e zbukurojmë tamam pemën. Gjëja tjetër janë dritat. Në fakt, e keqja është se që kanë me bateri. Dritat janë këto me bateri, siç e thash. Nuk e di nëse do jenë të forta apo jo. Tjetra është kjo, e cila vendoset poshtë pemës. Nuk e kam marrë shumë të madhe, por më pëlqen mënyra kaq. Ky është një haul i shpejtë dhe një haul real, njerëz, se jo gjithmonë mund të jemi të rregulluar duke bërë haule, ja, kështu, në kushte shtëpie. Yes.